Naquele na dunhãs, cavetam nhahan, e aion dan tupies, parnerion matavet moar, mestolbus e chiei. A jeshmei vet moar se te gjitha zemrat në dunhan, po vet min, kur nuk e kam dier, nuk ka as nan. As ba, është rritur pa për t'japimin e tyre, po vetë është më i afërt se sa për t'japimin. Atje të kërria i nuk ka dritë, se është vetë kanilin dritësus. Nuk lexon libra, se ai është vetë libri i gjallë jetës, dhe nuk zbulon të fshetat e jetës, sepse ai është vetë rojtësi i fshehtësive. Po ai që është mësuar një herë me praninë e tij, në mungesë të tij, fjalët i vdesin në buzë, e dynjaja i mushtohet. Një trung hurme, një herë provoja përsinë e tij, e kur ai u largua, trungu qau. Po mos i shkthyer përsëri, dynjaja do të notonte në vaj. Trungu lotoi, po zemrat e gjalla, zemra njeriut e dona të pa e par. A e shulltari hiqeretit që e praktis vendlindjen, sepse gjallku nuk guxon të pikoj atje ku bërën ujit e zemzenit. A e është luftari pa epur kundër luftës. A e është ulltari sëras që niset nga toka. është ulltari miraqit që këthet nga qiejt. Fjalet e ti nuk kanë nga kjo bot, po bota është krijuar për fjalet e ti. Në gjoksin e ti është krijuar fillimi dhe fundi, sepse e është ulltari pa fundësis. A e është Muhamedi në shpellën Hira. Nëse nuk e doni ersirën, futuni në shpellën e ti. Sa më shumë të vetmohesh në atë shpellë, aq më pak do të ndjesh vetmi. Sa më shumë të futesh në ersirën e kësaj shpellë, aq më tepër do të gjesh dritë. E kur zemra gjen dritën, e kupton se ersira s'ekziston më, hyr pra në shpellën e Muhamedit dhe njih vetveten. Hyrë në hirën e ti për kuptuar se vdekja nuk është vetëm darje, por dhe takim. Se vetmia nuk është vetëm vetmi, por dhe shëqërim. Dhe se fundi nuk është vetëm fund, por dhe fillim. Kohë nuk mund të ndalësh, por mund të mos u humbasësh. Hyrë në shpellën e Muhamedit për para së djedhit këtë lindur në perëndim. Hana undan dy fjes, kjo është e kaluar. Djedhit do lindë në perëndim, kjo është e ardhme. Hyrë në shpellën e Muhamedit, që e kaluara dhe ardhmja, të bënë e tashmja jonë. E mirë pafshim atë ditë, kur ne do të falosim qiellin, si që falosim fletët e një libri, dhe ashtu se që filluam krimin e parë, do të përsërisim atë, duke ri vlerësuar vetë vetën, duke ri barë vetë vetën, e duke ri gjetur atë, të madhën pa përsëriqmin, të fundmin e pejgamberve, hynorin Hazretin Muhammed.